do ta shohim këtë me avokatin lëndor, i cili na bashkohet her pas here në fakt kur bëhet fjalë për çështje të tilla, është zoti Naim Hasane. Përshëndetje. Përshëndetje dhe faleminderit. Dhe si është le të themi konkretizimi ose dalja ose materializimi që do të bëhet kësaj marrëveshje me 200 të burgosur, si po përcillet dhe si pritet atje dhe në çfarë niveli mund të çojë marrëdhëniet mes dy palëve, të cilat siç duket na e di mirë që kanë qenë jo të tensionuara, po kanë qenë në kushtet e gjetjes së një zgjidhje për mënyrën se si trajtohen shqiptarët. Jo vetëm një dritare që në fakt hapet në kuadrin e marrëveshjes ose zgjidhje përfundimisht. Por duhet që se kanë qenë shumë ndjeshëm deri në rangjet më të larta të politikës. E këtë si e shohin? Faktikisht të gjithë jemi dëshmitar të një progresimi të marrëdhënieve mes qeverisë britanike dhe asaj shqiptare në mënyrë gjatë ditit të kaluar, ku padyshim ministri i afërsisë britanike Suela Braverman në mënyrë të vazhdueshme ka akuzuar qytetarë shqiptarë që vinë në Britani dhe nëpërmjet ilegalisht me gomone, duke ka akuzuar ata si pushtues dhe kriminal. Kjo ka nxitur padyshim reagimin e qeverisë shqiptare dhe nëpërmjet ministrës jashtme, ju kujtojmë edhe nëpërmjet kryeministit të Shqipërisë, dhe padyshim kjo kulmoi në takimin e kryeministit të Shqipërisë zotit Edi Rama dhe zotit Rishi Sunak, kryeministra e Britanisë. Në qendër të tyre bisedime padyshim ishte përveç marrëveshjes për rikthimin e emigrantëve të palishëm që vinë në Britani dhe nuk kanë të drejtë për qëndruar këtu, ishte edhe marrëveshja që tashmë duket se po vihet në jetë, transferimit të dënuarve për krime më të rënda në Britani, që janë qytetarë shqiptarë dhe vuajt dënimet e tyre në burgjet britanike. Në thënë një kontekst të përgjithshëm, është një marrëveshje që duhet faktikisht mirëpritur për arsye sepse të dënuarit që do të përfshihen në këtë listë të kthimit në Shqipëri janë ata që janë me vepra të rënda, të paktën 4 vjet dënime me burg dhe përfshin dënime me vrasje, rrëmbim, dënime me për trafik të lëndëve narkotike, domethënë vepra të rënda që kanë marrë një dënim shumë të rënd qytetarë shqiptar që dhe vuajn dënimet e tyre në burgjet angleze. Në farë mënyrë është një marrëveshje që është politike për sa i përket Britanisë, sepse qeveria ka trumbetuar më të fortë luftën kundër kriminalitetit, luftën kundër emigracionit paligjshëm dhe kjo politik për dërgimin e kriminelve, sidomos atyreve shqiptarë të dënuar në drejtësia britanike në vendin e tyre të origjinës, në këtë rast në Shqipëri, padyshim ka një efekt politik për sa i përket popullitetit të qeverisë britanike, por për sa i përket qeverisë shqiptare, besoj që ka një përfitim financiar që të dënuarit që të dërgohen në Shqipëri do të financohen, qëndrimi të në burgje do të financohet nga Shqipëria. Se duat të ndalem pak këtu, avokat, se ka qenë pjesë e diskutimeve për standardin e lartë që ka vendi atje dhe mënyrën se si trajton edhe këto kategori, pra po flasim në rastin konkret të dënuarit. Tani, ka një marrëveshje që pala britanike paguan kostot e strehimit të burgosurve për gjatë gjithë kohës të dënimit të tyre në vendin tonë, dhe tani, e para njerë si matet ose nëse dim detaje se çfarë standardi do të ndiqet, sepse atje ka kosto tjetër, këtu te ne mund ketë një kosto tjetër, po u fol se mund të ketë edhe përmirësim të investimeve, kushteve që do duhet t'i ofrohet të burgosurve. Dim gjë për këtë se si do të funksionoj ose sa është kostoja atje dhe si do të Në radhë parë, kjo projekt marrëveshje nuk është bërë akoma, dhe më thënë nuk është firmosur akoma nga kryeministri britanik dhe kryeministri Shqipërisë. Në radhë dytë besoj që kjo marrëveshje, unë nuk i di mënyrën se si ecën legjislacionin në Shqipëri, po besoj që do të miratohet nga parlamenti shqiptar, që të ratifikohet dhe pastaj të vihet në veprim. Për sa i përket kostove, ajo që qeveria britanike është interesuar dy, një që do të garantohet nga qeveria shqiptare se
dënimet e dhëna nga drejtësia britanike, nga gjykatat britanike nuk do të diskutohen dhe do të zbatohen deri në fundet të burgosëve që transferohen në Shqipëri, përveç se do të jenë vendin e tyre, do të kenë mundësi për të takojmë tafrit e tyre, nuk do të kenë asnjë mundësi që të rishikohet vendimi nga gjykatat britanike. Dhe e dyta, qeveria shqiptare duhet i garantojë qeverisë britanike, ministrisë së drejtësisë, që kushtet në burgje janë optimale për të garantuar jetesën në standardet e caktuara europiane për trajtimet të burgosur në burgje. Këto faktikisht me sa dion nuk janë përfunduar akoma verifikimi garancive dhe ekspertë nga Britania do të shikojnë në Shqipëri dhe shikojnë situatën e burgjeve dhe mënyrën se si trajtohen të burgosit atje, sepse bëhet fjalë për një numër të madh të burgosurish shqiptar që bëhen në burgjet britanike dhe që drejtohen drejt burgjeve të Shqipërisë. Megjithatë, kosta ja për sa i përket qeverisë britanike është një transferimi përgjegjësive dhe sidomos ana financiare, sepse kosta ja e mbajtjeve tyre në burgjet shqiptare do të jetë paktën 1/3 më e lirë se sa është në burgjet britanike. Kuptova, pra 1/3 më e lirë se sa burgjet britanike. Po në rast se sistemi financiar nuk i plotëson kushtet, a e rrezikon marrëveshjen e nënshkruar për kthimin e 200 të burgosurve sipas standardeve të diktuara dhe modelit të sistemit të drejtësisë atje? Po qeveria britanike ka standarde. Do, presim të pak, se të ta kemë sërish të avokatin nga Londra i cili do të na shpjegojë për çështjen e standardeve. Jemi sërish tek standarde, që ta nisim nga fillimi se kjo është interesante. E rrezikojnë marrëveshje në rast se këtu vinë dhe shikojnë që sistemi ynë ka probleme dhe që i ka. Qeveria britanike kërkon që qeveria shqiptare të japë garanci që të burgosurit do të trajtohen në bazë të konvencionit ndërkombëtar dhe padyshim do të japë garanci qeveria shqiptare se këta të burgosur padyshim do të mbahen në bazë të tyre standardeve dhe ajo që është e përsërisht, ajo që është më rëndësishme është që ta të burgosur do të avojnë dënimin e tyre deri në fund në burgje shqiptare. Ajo është që simi më i madh i autoriteteve britanike që mos kemi ndërhyrje për zhbërjen e vendimeve të qeverisë të gjykatave britanike për dënimin e këtyre qytetarëve shqiptar dhe ata të vuajnë burgjet e tyre deri në fund sipas tarifave që ka caktuar gjykata britanike. Për sa i përket kushteve, unë nuk jam shumë në dieni të kushteve të burgjeve në Shqipëri, por besoj që qeveria shqiptare për të kur të firmosë të marrëveshjen do të ketë garantuar qeverisë britanike garantimin e standardeve bazë. Ja, se kur të vinë këtu ekspertët, pastaj do të kemi lajme neve. kur të vinë ekspertët. Unë besoj se qeveria britanike nuk do të bëjë një transferim të burgosëve në qoftë se ajo e shikon ose përfaqësuesit e pavarur të Ministrisë së Drejtësisë e shikojnë se kushtet për mbajtjen e të burgosëve janë jashtë standardeve të përcaktuara qartë nga Bashkimi Evropian dhe konvendet ndërkombëtare. Avokat, ju kujdeset pak o para tregonit kjo 200 të dënuarit e parë që do të jenë pjesë e listës që të vinë në Shqipëri, që na tregonit se për çfarë janë kryesisht të dënuar. Unë do shkoj pak më tej dhe do t'ju pyes, ka këtu kategorisë për shembull ose nëse ka sa janë ata që janë pra dënuar me burgim të përjetshëm? Janë pjesë e kësaj liste? A kemi ne atje persona të tillë që do ta kalojnë gjithë jetën sipas të krimit në qeli për krime të rënda? Padyshim në burgjet britanike ka qytetarë shqiptar që janë dënuar për vepra shumë të rënda për shtije dhe vrasje në bashkëpunim dhe veprime të tjera që janë në veprat më të rënda kriminale dhe mirë po nuk është numër i madh dhe padyshim domethënë qëllimi kryesor i kësaj marrëveshje është që këta individ të rrezikshëm me rrezikshmëri të lartë të largohen nga Britania, por largimi i tyre nga
nga Britania të bëhet e sigurt dhe të garantohet që këta do të vazhdojnë të qëndrojnë në burg sipas caktimit që ka bërë gjykata britanike dhe që autoritetet shqiptare nuk do ta ndryshojnë vendimin dhe në asnjë mënyrë nuk do të bëhet lirimi para kohe tyre të dënuarve për arsye sepse besoj autoritetet britanike janë shumë dieni mënyrën se si funksionon një farë drejtësia shqiptare. Nëse ne flasim për marrëveshje dhe flasim pra për çështje të tjera të cilat kanë të bëjnë me marrëdhëniet mes dy vendeve, se diskutimi ishte që nëse britanikët do të ndërtonin burgjet këtu, tani duket se ata do të mbulojnë koston. Pra kanë qenë disa çështje të cilat janë diskutuar deri më tani dhe që për të paktën duke parë edhe sistemin këtu ndoshta do të jenë pjesë sërish e diskutime, po paralel me këtë, a vjen avokat të kthimi i shtetësve shqiptar, sikurse u tha, të cilët kanë mbritur atje, janë pa dokumenta, punojnë, ka kontrole të shtuara, si po ecim? Kishte një periudhë gjatë COVID-19 që autoritetet britanike nuk bashkën arrestimin e personave që ishin në mënyrë legale, në mënyrë në përgjithësi edhe punojësit e migracionit ishin përqendruar në zyra dhe çdo kush punonte në mënyrë virtuale dhe por me deklarimin e fundit të pandemisë dhe rigjenerimin e fuqisë punëtore në çdo aspekt të shërbimeve publike në Britani, atëherë është rritur pa dëshim edhe numri i ndalimeve dhe dërgimit, largimit në Shqipëri të qytetarëve shqiptar që kanë ardhur në mënyrë të paligjshme. Për mua, pavarësisht se që nga dhjetori deri në tani ka mbi 1000 qytetarë që kanë ardhur në mënyrë legale nga Shqipëria që janë dëbuar mbrapsht në Shqipëri nga Britania, do të thosha që përderisa që dispozitat ligjore zbatohen dhe të drejtat themelore të këtyre qytetarëve mbrohen, në qoftë se ata kanë kërkuar azil apo kanë kërkuar në një mënyrë tjetër për qëndruar në Britani dhe ata nuk kthehen derisa zhdohet drejtë tyre ligjore për fundon dhe gjykata thot fjalën e fundit, kjo absolutisht është e ligjshme dhe brenda ligjeve, por problemi dhe shqetësimi kryesor për neve është projekt ligji që qeveria britanike ka aktualisht në parlament, i cili nëse miratohet, do të thotë që çdo person që ka ardhur në Britani nga data 7 mars e mrapa nuk do të ketë të drejtë për kërkuar asil absolutisht dhe do të bëhet në penalizuar në bllok. Po asnjë qytetar nga gjithë bota nuk do të ketë të drejtë për të qëndruar në Angli. Numri i të dërguarve, të kthyerve dhe të ndaluarve është për mua është normal përderisa të jetë brenda dispozitave kushtetuese dhe ligjore. Tani, unë lexova edhe diçka tjetër që lidhet me studentët e huaj, cilët nuk do të kenë të drejtën që sjellin familjet e tyre atje. Çfarë ka ndryshuar? Çfarë do të thotë? Kishim fenomen se tani këtu nga Shqipëria që ata që kanë mundësi financiare duan të shkollojnë të gjithë fëmijët atje. Kjo është trend, është modë, është sfidë, është qëllim në vetvete e disa familjeve këtu, ne e shohim. Po, ku vi puna pastaj që diskutohen edhe çështje të tilla, unë nuk di se çfarë përmasa është ka dhe nuk di nëse është frytzuar përderisa është bërë kaq e madhe që i çojnë fëmijët atje e pastaj transferohemi edhe vetë, ndërkohë që diskutohet që pra nuk kanë të drejtë që të sillin familjarët e tyre. Nuk e kuptoj edhe një gjë tjetër që lidhet ndoshta me gjatë kohën e shkollimit apo fakti që ata shkollohen, pastaj integrohen atje dhe në të ardhmen do të marrin familjet. Çfarë do thotë kjo avokat? Faktikisht që nga 2010-ta, atëherë ishë kryeministri David Cameron bërë një premtim në manifestën e Partisë Konservatore që tha do të zvoglojmë emigracionin në 10 mira, jo në 100 mira, por në 10 mira. Po të shohim vitin e kaluar, më thënë numri i personave të huaj që kanë ardhur në Britani për të studiuar ose për të qëndruar në Britani ka qenë 1420.000 persona, nga këta vetëm 22.000 kanë ardhur në mënyrë ilegale. Kështu që nuk është problemi kryesor ndoshta vetëm ardhja e emigrantëve ilegal, por numri i jashtëzakonshëm i emigrantëve që kanë ardhur në Britani. Në momentin flitet për një numër të madh të studentëve që kanë ardhur në Britani dhe për cilën Britania do të jetë krenare, sepse kanë disa universitete më të mira në botë dhe padyshim nga gjithë bota qytetarët mendojnë të shkollohen dhe të vendosen në Britani në mënyrë të ligjshme. Edhe numri i
persona të huaj deri tani është mbi 700.000 persona, që është në kundërshtim të fortë me premtimin që ka dhënë kryeministri David Cameron në 2010, duke parë këtë ministri i Brendshme britanike dhe qeveria britanike kanë vendosur që rregullat e emigracionit të ndryshojnë në mënyrë drastike dhe çdo person që vjen student në Britani nuk do të ketë të drejtë të marrin familjarët e tyre, bashortin, fëmijët, dhe gjatë kohës që ndrojnë këtu si student nuk do të kenë mundësi të ndryshojnë në një kategori tjetër, sepse një numër i studentësh jetonin në Britani, krijojnë familje, takojnë partnerët, martoheshin dhe mund të transferoheshin në viza martesa apo viza të ndryshme. Tani kjo nuk do të ndodhë, sa për sqaruar që rregullat e emigracionit në përgjithësi nuk i nënshtrohen votimit në parlament, thjesht ministri i Brendshme ose ministri i emigracionit duhet të bëjë një deklaratë në parlament, ta depozitojë me shkrim para sekretarisë parlamentit tek këtë ligje marrin efekt ligjor nga data në cilën qeveria ka qëllim të implementojë. Faktikisht numri gjithmonë bëhet një buje jashtëzakonshme për numrin e madh të emigrantëve ilegal, por po të shohim numri më i madh i tërësisht kryesor i personave që vijnë nga në Britani është ata që vijnë për punuar ose për të studiuar këtu, dhe këtë pikërisht qeveria thotë që është numër jashtëzakonisht i lartë, dhe deklarata bërë dje në parlament nga ministri i emigracionit dhe ministri i Brendshme ka qëllim padyshim edhe zvoglimin sa të jetë mund të numrin të studentëve që vijnë në Britani. Kjo faktikisht ka nxjerr avokat. Kjo është një tjetër gjë që ju thatë, është tjetër gjë që mos i lejosh familjarët që të vinë dhe pasaj të përdorin këto procedura, sepse ata e kanë politikë si pasaj asaj që ju analizua dhe numrin të masë folë dhe me shifra, dhe është tjetër gjë dhe për mua është shumë e rëndë, se sa të kufizosh studentët që të vinë atje, se në fund ditës ato janë para që vinë, ndoshta nuk është e nevojshme, ndoshta është studim tjetër, por të shkosh deri tek studentët, ti heqësh të drejtën një studenti shumë të mirë për shkak të politikave tua, kjo pastaj që mund të i shërben shqiptarëve, i shërben Europës, i shërben Britanisë, nëse dim se çfarë rrjedhe dhe do të marrë. Dhe për këtë domethënë çdo vend që shpritet si studentëve duhet të jetë krenar. Përsa ju sapo më artikuluat dhe unë ta kem dëgjuar gabim se këtë dua domethënë që këta do të shkojnë edhe deri tek ulja e numrit, do të forcojnë kriteret që edhe studentët mos vinë atje apo vetëm familjarët, që ta kuptojmë mirë tani këtë se është një tjetër mekanizëm që ti ta kufizosh dhe të mos shfrytëzohet si rrugë kalimi dhe ta lejosh një prind, dy prindrit që të vinë ta vizitojnë dy ditë me vizë dhe pastaj të kthehen, dhe është tjetër gjë pastaj të vendosen atje, dhe tjetër gjë është që ti të heqësh drejtën e studimit. Deri këtu shkojmë? Nuk bëhet fjalë për kufizimin e drejtave të studimit të studentëve, të cilën këtu dhe vinë në Britani dhe paguhen tarifa shumë të larta, shtreherë më shumë të larta se sa studentët venas në Britani. Dhe e ardhur e jashtëzakonshme për universitetet dhe për shtetin dhe padyshim për kredibilitetin e Britanisë nga ana e edukimit në botë. Por për sa i përket kufizimit për momentin, është padyshim emigracioni është një nyje politike ose një flamur politik që qeveria aktuale e ka bërë një ndër prioritetet kryesor, kufizimi i emigracionit të huaj drejt Britanisë, duke thënë se është një numër jashtëzakonshëm dhe është jashtë kontrollit dhe duhet ta vënë nën kontroll. Një nga këto ka qenë masat e dëshme për kufizimin e familjarëve të personave që vinë këtu për studiuar, që mos vinë në Britani gjatë kohës që ata janë student. Dhe aq më shumë, një numër i madh i studentave në përgjithësi gjatë kohës që studiojnë, si thash, krijojnë lidhje familjare, martohen me njëra tjetra dhe ndryshojnë në kategori të ndryshme. Qeveria e ka bërë të qartë që nuk dëshiron këta student nëse vinë këtu të studiojnë, që ndrojnë për studuar dhe të largohen dhe familjarët e tyre s'kam se di këtu. Padyshim është e them, vazhdoj të them që është arsye politike, për arsye sepse qeveria aktuale motivin kryesor ka reduksimin maksimum të emigracionit qoftë liqëm, qoftë paliqëm, por ajo që do të thosha që është kjo është në kundërshtim me nevojën e jashtëzakonshme që ka Britania për fuqi punëtore si
sidomos tani që Brexit ka ndodhur dhe qytetarët e Bashkimit Evropian nuk janë më të lirë të vinë ashtu siç kanë ardhur dhe nevoja për fuqi punëtore është jashtëzakonshme për fuqi punëtore të ligjshme që të vinë në Britani për shik këtu edhe studentat duke parë se Britania konkuron me universitetet më të mira në botë dhe niveli i edukimit në Britani është i lakmueshëm nga çdo cep i botës. Gat, faleminderit që më bashkove edhe sot në fakt për komentuar pikërisht këto dy elemente. Nisa me çështjen e burgosurve, po edhe kjo çështje e studentëve duket se është pra me interes sepse shkon paketë në kuadër gjithë avancave që edhe përpjekjeve që ata bëjnë për të kufizuar çështjen e migracionit. Unë të uroj ditë të mbar, punë të mbar po ashtu. Faleminderit, kënaqësi gjithmonë të jemi si jesh. Faleminderit edhe për që gjeni kohën në fakt, edhe her pas here vini me informacionet, me detajet, madje edhe me ekspertizë. Dhe për gjithë ata që janë të interesuar se janë shumë të shqiptarët të kanë një pjesë të mirë, atje duam, s'duam ne, kështu që ka një interes të jashtëzakonshëm, kështu edhe një herë ditë të mbarë dhe faleminderit.